Ato mund ose u ripi di farë më shumë. Ato për që të përbëjt të një morë një stilë, o të përbëjt morë një stilë, në gullëm, bëllushka vitërës, po mërmënjë, po gëjtë e bëllushka vitërës, atë që të njën, në modë, dhe njëtë, rritëm. U të pju një të o kontrol, o njën, Ako vesh, ati që people control si my, vision, my picture. Ako vesh, like, my picture right. It's just a privilege, it's a excuse, you see. And not only. It's a meet your level of opportunities, activity. And I want to see a photo in a heuristical form. Not even more than a formulas form. Понятно? Момент. А что против, то... Prohibition. Her directive prohibition just more than 3 go to the continent. Prohibition is a modern style. Мы оба за собой навидим. Вот. Вот такие директивы Миша Шуна, так и Миша, как это выражать-то, блядь? Вот он посмер, блядь, он не против помощи. А вот сын, блядь, это цепает. Это ну вот. Пока что между лучше гвоздями говорить невозможно. Нет. Вот. Момент. Вот здесь. Еще раз.